Qarku Dibër është përfshirë prej dy ditësh nga rreshtet të dendura të dëborës, ndërsa më të pranishme kanë qenë në Bulqizë Dibër. Në bashkinë e Dibërs dhjetra fshatra të njësive administrative Lur, Kalaj Dodës, Selisht, Reç, Zalldart, Melan e Luzni janë të izoluar për shkak se trashësia e dëborës ka arritur deri në 70 cm. Edhe fshatrat e njësive Trebisht, Ostren e Zërqian në bashkinë e Bulqizës janë të izoluar. Trashësia e dëborës në këto zona shkon deri në 60 cm. Banorët kërkojnë hapje në rrugëve pasi lëvizjen e kanë bërë vetëm në këmbë. Gjë mas dite, sejtë mos kemi dalë. Këtë ditë, kom, mashina s'hecë. Po të shkem në më kërë rrugë komësore. Nuk e di unë a hapa njësë, kjo rrugë shko rrugë të nëve. Në është ta nuk a hapë. Këto kanë hapë privat, ka pagu lekë dhe kanë hapë, ka shku dhe i bishë veni. Ne kemi shpia në gjimë qërë shpare, shpia modës. Se ka hapë, së rrëve e pare, asë këtë rrëve, asë kanë nëmenë. Po këtu janë është ka i lagja me tonë, lagja hërëllarëve. Ne që jëtë lagja të zalë të i lartë. Po e të nëve matër, nëve vëgjë, edhe janë i kjerës. Si që shqivi kështu, dhe është drejtë lartë. Dhe në të nëve. Po du të hape, po s'ka. Po shi hape. Dhe me që nuk ka nëjë problemi ma, gjithë Bulqizën e kërko për prindit ditë. Hape gjithë shatrat, janë gjithë bëvu. Shkoke ke, shko pruka fare? Sa rruga fare është jamë. Sa i përket rrugëve nacionale, ajo peshkopi qaf Bolli, ura Çerenetit Librasht dhe peshkopi qaf Draj, Kukës, kalimi në të bëhet me zinxhir. Sasia e madhe e dëborës ka bërë të mundur dëmtimin e linjave të shpërndarjes së energjisë elektrike, duke lënë në terr mijëra banor. Ndërkohë, OSHE ka ngarkuar grupe të shumta për riparimin e avarive në Bulqizë Dibër, ku dhe janë probleme të më të mëdha. Rreshtet e borës në Bulqizë Dibër kanë vijuar edhe gjatë ditës së hënë, ndonse me intensitet më të ulët, ndërsa gjatë mbrëmjes pritet që temperaturat të zbresin disa gradë nën zero.